Një tjetër rast I peshkimit të paligjshëm në ujrat e liçenit të Shkodrës u godit nga policia kufirit dhe migracionit, si rezultati kontrolleve të kryera nga shërbimet e drejtorisë vendore për kufirin dhe migracionin në Shkodër, në bashkëpunim me shërbimet e drejtorisë vendore të policisë në hapësirën liçenore për parandalimin dhe goditjen e rasteve të peshkimit me mjete të ndaluara, janë kapur në flagrancë në liçenin e Shkodrës dy shtetas që po peshkonin me pajisje që furnizohen me energji elektrike. Në vijim të veprimeve për këtë rast, specialistët për hetimin e krimeve referuan materialet në prokurori ku nisi çedimin e gjendjes të lirë për shtetasin malazez AM banues në Tivar dhe për shtetasin AS banues në Bajz për veprën penale peshkimi ndaluar. Gjithashtu shërbimet e policisë kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale pajisje që shërbenin për peshkimin e paligjshëm, një mjet lundrues dhe një automjet. Materialet I kaluan prokurorisë për veprimet më të tëshme.